ofrimin e shërbimeve po, për njerëz të ndryshëm. Po, nëse ti sqarojmë, do se e di që ka paqartësi edhe ka edhe informata që nuk janë vetëm për të sqaruar, i kemi 3 minuta të fundit në mënyrë të përmbledhur. Sa i përket kësaj qendre, kjo qendër ka funksionuar prej 99-s në 2002 në shtrejtësuesi si OJQ. I përmenda janë 3 themelues të OJQ, të tret janë dihet që janë të lidhën drejt për njëri prej tyre dhe publikisht me listën sërbska dhe me struktura paralele. Zonë Sopjani, vetëm po, për pyes në aspektin e sigurisë po, para të dalë tek sqarimet. A do duhet që të lejonin institucionet? Po, kështu, se këtu po do me dalë. Kjo qendër ka qenë një OJQ që nuk e ka në funksionet veta kërkon ofrimin e shërbimeve shëndetësore, po një OJQ që ka pas për qëllim propagandimin e tolerancës ndër etnike e kështu me radh paqen e çka po diun. Në kuan e unmikut ka qenë krejtësisht e papenguar kjo, sepse ka pas e përmendëm rrëst e këta. Masa ne derivon ka qenë plakati ato në tri gju, këto përmi derës. Plakati u shvendos ma vonë. Sa i përket sigurisë, mos me ndoni që edhe institucionet tona nuk e kanë përcjellë dhe nuk e kanë ditë se çka po bën. Edhe kjo qendër ka ofru shërbime mjekësore pas asnjë autorizim të vetëm për me ofru shërbime tilla me theks dhe qanë kërë e kini ambulancë të azom që është me tabela të Beogradit. Po, këtë qendër unë e shë, nuk e shë që e kanë zbulu tash që po cënoj ka siguria, sepse dhe institucionat tona të sigurisë nuk janë aq neglizhente, mos harrojnë se ata e kanë ditë saktë kush po çka po bëhet atë. Po puna është që ka filluar minuta e fundit, lutem. Po minuta e fundit është në vazhdim e ndaljes së institucioneve paralele, qoftë komunë, qoftë spital, qoftë institucionet paralele, po un po e shoh që është ka filluar mi ardh fundi, edhe mos befasohemi se do shohim tash edhe në Graçanicë dhe në vende tjera, besoj që do ketë veprime në gjashme, funksion të mbylljes tyre institucioneve. Në këtë funksion është edhe dinari. Po. Kështu që edhe nuk besoj që nuk ka